Gënjeshtra më e madhe që ti ke thënë në jetë. Qoftë edhe e bardh, ndoshta. Përgjithsisht gënjeja kur isha në Zvicër, domethënë, e dinte babi që do vija me tatën 2 për shembull? Po. Edhe nuk vija. Edhe e merra në telefon, thoja, Rozi, a do vish në datën 2? Do vish sot në datën 2, çfarë ore ke? Jam shumë keq. Isha dje në spital, kam mbjellur gjak. Domethënë, i bëja aq dramat e mëdha sa adoleshente poshtër. Adoleshente poshtër. Mi poshtër, adoleshente poshtër, por sot zonjë grua. Një zonjë grua. Sot i madh.